Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Luizi po vazhdon me paraqitjet e tij në mbrëmje muzikore. Së fundmi ai ishte në Gjakove duke bërë performancën e parë para publikut në Kosovë. Të shumë dishin ata që pyetën për mungesën e qartë pranë tij, duke aluduar se mos çifti po kalojnë një krizë. Dhe si për t'ju mbyllur gojën të gjithve, Luizi ka publikuar një pjesë nga performanca e mbrëmshme teksa këndon këngën dedikuar Kiarës dhe ka shkruar Kiara ime. Jemi njerëshëm ka qenë reagimi prezentuese se cila i ka komentuar në video me një emoji zemër dhe ato të mbretit.